E falëndrojmë Allahun të barak wa tala, i dërgojmë salavat dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit a.s. Salamu alaikum rahmetullahi barakatuh. Të ndëruar mish, jemi në porosin e radhës që ka të bëjmë me vlerën, rëndësin dhe peshen e madhe që e ka koha dhe shfrytëzimi i saj. Koha është më shumë se margaritar. Porosia e radhës është kujdes mos e vrit kohën. Është e njohur kjo shprehje tek disa njerëz dhe tek disa popuj, thonë, e ja ta vrasim kohën. Po e qëjmë kohën këtë, porim. Koha ashtu kështu shkon, koha lëviz, atëherë e ja disi të meremi me diçka që ta vrasim kohën. Dhe është çmenduri, është humbje e madhe nëse dikush ka një mentalitet të tillë dhe thotë ta vrasim kohën, por në esenc këtë e përdorin në mënyrë figurative për arsye se nuk ka mundësi të vritet koha. Mirë po, këtë e përdorin në aspekt figurativ që ta të merren me diçka jo shumë të rëndësishme me qëllim që të kalon dhe të ik koha sa më parë. Të parët tonë të mirë nuk kanë leju që ky mentalitet të jetë pjesë e tyre, nga se ata kanë arrit që kanë arrit vedije aq të lartë në ruajtjen dhe shfrytëzimin e kohës. Ndërsa gjendja praktike dhe faktike sot e muslimanëve nuk lën për të dëshiruar dhe është gjendje e mirushme dhe e keqe, nga se ata janë shumë të pakujdesshëm në shfrytëzimin e kohës, madje e humbin kohën kot. Nëse në aspektin fetar një njeri abuzon me pasurinë e tij, bën luks dhe bën mastraf, Kurani dhe porositë e pejgamberit e qortojnë këtë njeri, atëherë pyetja jonë është, nëse një njeri abuzon me kohën e tij, atëherë cili është qëndrimi i Islamit për këtë njeri? Ose ta bëj pyetjen ndryshe. A është më vepër e keqe nëse dikush abuzon me pasurinë e tij apo nëse ndonjësh abuzon me kohën e tij? Sigurisht se vepër më e keqe është nëse dikush abuzon me kohën e tij. Nëse një njeri abuzon dhe e keq përdor pasurinë e tij, pasuria ka mundësi më u kompenzu, ndërsa koha e cila ik asnjëherë nuk ka mundësi të kompenzohet. Për ato, ai i cili abuzon me kohën e tij është më i keq se sa ai i cili abuzon me pasurinë e tij, për arsye se pasuria ka mundësi të kompenzohet, ndërsa koha e humbur asnjëherë nuk ka mundësi të kompenzohet. Për ato është njërë një fjalë e urtë arabe, ah si kur rinia të ishte mundur të kthehet, ah si kur të mundem edhe njërë të bëhem i ri. Mirë po, kjo është një çështje, një dëshirë e cila asnjëherë nuk ka mundësi të realizohet. Andaj, porositi vetën dhe gjithë të tjerët që t'jemi të kujdesshëm dhe të mos lejojmë që ta humbim kohën në gjërat e parëndësishme, në gjërat e kota e Allah na rujt në gjërat e ndaluara. Sot në kohën tonë moderne është shumë lehtë që njeriu të merret me diçka dhe të humb kohë dhe madje të humb shumë kohë. Po e zëjmë e kemi mundësinë e televizorit. TV-ja neve na ofron lloj-lloj mundësi. Na ofron mundësi që ne të harxojmë shumë kohë pran TV-s. Ne shoqërimin ton me TV-n do të ta kuptojmë prej disa aspekteve. Prej aspektit se kemi mundësi të përfitojmë nga emisionet të ndryshme, edukative, shkencore, kulturore, të kuptojmë shoqërimin me TV-n si një mundësi që ndoshta të defrehemi, mirë po jo të krijojmë varësi, jo të bëhemi rob të TV-s, si kur se ndodh me disa njerëz të cilët pëthuj se nuk mund të paramendojnë jetën e tyre pa shoqërimin me TV-n. Me thot një miki imi, thot kompanit kablovike të cilat neve na mundësojnë që të shqyqojmë oraret, emisionet e caktuara, ato e kanë orarin e limitum kur s'ka dënë momenti i pagesës. Dhe në momentin kur s'ka dënë pagesa, ata e ndërprejnë transmitimin.
dhe i kishte ndodhur një nat një miku të tij diku në ora 9:21 në mbrëmje kur i ka skadua fati dhe nuk ka pas program deri në ditën e nesërme dhe s'ka qenë mundur atë nat të bëj pagesën. Thot kur erdhi në mëngjes ishte i nevrikosur, ishte i hidhruar, pse kishte mbetur 2 apo 3 orë, po e zojmë nëse deri në ora 12 natës ka ndetë zgjuar, po emision. Do të thotë shqeqani si krijoj njerëzit varësi. Sa mirë kështë me qenë dikush me provu, po e zojmë një dit mos me ndezë hisë të venë. E një të gjo varësi krijon edhe shfrytëzimi i internetit dhe mundësi që i jep dhe i ofron interneti me rrjetet sociale e ku e di une. Andaj duhet jemi të kujdeshëm. S'poj përmendi pastaj mundësi tjera të hargjimit të kohës dhe ikjes kohës në mënyrë jo në mënyrë të dobishme. Për ato, porositi vetën dhe i zënjëni për juve që t'jemi të atil, që maksimalisht kohën të shfrytëzojmë në gjërat të dobishme dhe të mos jemi prej atyre njerëzve që e vrasin kohën, nga se ne do t'japim llogari. Ne do t'japim llogari gjithsesi për kohën tonë, a kemi shfrytëzuar në dobit tonën, a kemi ditë të përfitojmë, apo kemi leju që ajo të na ikë kot, ne të mos përfitojmë as nga aspekti dunjas, e as nga aspekti i ahiretit. Këto ishin 10 emisione, në fakt 10 porosi që kanë të bëjnë me vlerën dhe rëndësinë e kohës, shpresojmë që porosit kanë qenë me vend, shpresojmë që kemi arrit të sjellim tek ju gjëra të mira, gjëra të dobishme me qëllim që të gjithë ne të përfitojmë dhe vetdia jonë të ngritet dhe ne të jemi ende më të mirë në shfrytëzimin e kohës dhe në planifikimin e kohës në mënyrën sa më shëmbullore. Elusëm Allah në Dhul Gjelal që të kemi dobi në këtë botë dhe në botën tjetër, të na dhuron Allahu të mira në këtë botë dhe në botën tjetër dhe na mbron prej zjarrit të xhenemit. O Zoti ynë na fal neve, na fal prindrit tanë dhe mbanë muslimanët në ditën e gjykimit, na pranon veprat tona të mira, na mundson që të jemi çdo herë vepër mirë, na mundson që të largohemi prej veprave të këqija, atëherë kur gabojmë dhe mëkatojmë, na mbulon me mëshirën dhe faljen tënde, o i gjithëmëshirshmi, mëshirues. O sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslimin katheeran.